Njoftim, fasoneri Dylan Shoes pran restorant Lea në urën e Mifolit kërkon të punësoj, punëtor ose punëtore në tranç, punëtor ose punëtore në manovi, me dhe pa eksperiencë pune. Ne ofrojmë kushte të mira pune, siguracione të paguara, pag më të lartë se bizneset e tjera që operojnë në këtë fush. Të interesuarit mund të na kontaktojnë në numrat e celularit 069 373 80 20, si dhe 069 373 80 19, ose të paraqiten në ambientet e fasoneri Dylan Shoes pranë restorant Lea në urën e Mifolit. Ju mirpresim. Ndërmarrja e ujësillës kanalizime në Vlorë është e vendosur të ndëshkojë çdo rast abuzues që shpërdoron ujin. Në këtë kuadër ka nisur njoftimi konsumatorëve, bolierët e të cilëve janë konstatuar me galexhan të dëmtuar. Nëse dy ditë pas këtij njoftimi nuk merren masa për rregullimin e galexhanëve, do të ndërpritet furnizimi me ujë për këtë abonent. Jemi të vendosur me tolerancë zero për të mos lejuar shpërdorimin e ujit. Ftojmë qytetarët që të denoncojnë çdo rast abuziv pranë ujësillës kanalizime në Vlorë, nëpërmjet çdo kontakti që ofrojmë për komunikimin me ju. Faleminderit për mirëkuptimin. Ujësjellës kanalizime Vlorë, drejtoresha Elona Hodaj. Boutique Hotel, një hotel bashkohor në Vlorë. Në lungomare për baldetit, AP Boutique Hotel ju mirëpret për një akomodim të rehatshëm dhe perfekt. Dhoma moderne me pamje fantastike, plot qetësi dhe relax, të pajisura me të gjitha kushtet, kondicioner dhe wifi. Në akomodim i përfshirë dhe mëngjesi. Për nisjen e ditës sa më bukur, mëngjes cilësor me gjithçka të freskët. Bar restorant me gatime nga më cilësoret, nga koktejlet e lëngjeve të frutave plot shije e deri tek vera cilësore. AP Boutique Hotel, cilësor dhe i standardeve të larta, shërbimi përkryer, çmimet më konkuruese në treg, parkim falas për klientët, në një nga zonat më të bukura të Vlorës në lungomare, AP Boutique Hotel. Arredimi ambienteve tuaja ka vetëm një emër, Smerald. Ju keni nevojë për një partner serioz. 25 vite në shërbim të kënaqësisë tuaj për mobilimin e shtëpisë dhe çdo ambient i tjetër. Shërbimet tona me pllaka, parket, kol, stuko, fino, komplete hidrosanitare kanë destinacionin më të sigurt pranë Smerald. Me zgjedhjen tuaj shkoni shumë larg. Kena besuar mozaik dhe dekor. Tulla për hoxhak, sisteme kapot, hidroizolues, grafja dhe të tjerë. Tuam të vazhdojmë t'ju tregojmë se jemi këtu për t'ju lehtësuar zgjedhjet tuaja. Aksesor tualeti, lavabja, dushe, pasqyra, rubineteri, banjë, kuzhinë. Tani më rrugtimi ynë ka eksperiencën dhe besimin tuaj ndër vite. Garancinë dhe cilësinë pa diskutueshme. Gjeni lehtësisht showroom-in ton. Rrugën Transbalkanike, 100 metra nga retrodhullimi i Omonjes, në drejtim të stacionit të trenit, magazinat qendrore në Nart të Vlorë.
Mobileri Buzakaj, eksperienca 10 vjeçare në fushën e mobilerisë, na ka bërë më të kërkuarit në treg. Redim shtëpije dhe zyrash, kënde, koltuqe, minibare, tavolina mesi dhe buke, stil modern italian, dhoma gjumi. Mobileri Buzakaj, cilësi, korrektësi, garanci, na besoni kompletimin e shtëpisë tuaj, për të tjerat mendojmë ne. Mobileri Buzakaj vjen me showroom me një hapësirë të re 2000 metër katror. Vizitojeni për të prekur nga afra rendimin e një shtëpie, punuar gjithçka sipas kërkesës së klientit, cilësi maksimale dhe realizim në kohë rekord. Showroomi i Mobileri Buzakaj gjendet shumë lehtë në rrugën transballkanike, pranë karburant Alpet. Valona Dental me një specializim të gjerë në fushën e kirurgjisë dhe implantologjisë dentare. Tashmë prej 2 vitesh operon në treg në ndrejtimin e mjekëve me eksperiencë. Andi Zanaj, kirurg implantolog dhe Emiliano Sheraj, mjek stomatolog. Klinika mbulon një diapazon të gjerë shërbimesh stomatologjike për pacientët e rritur dhe ata në moshë pediatrike. Implante dentare, heqje kirurgjikale të dhëmbëve me probleme të vështira. Protetik me vendosje dhëmbësh porcelani, zirkoni dhe proteza të lëvizshme. Faceta e Max dhe faceta kompozit. Mbushje dhëmbësh për të rritur dhe fëmijë. Ortodonci, drejtim dhëmbësh dhe nofulla. Filler, botox dhe trajtime dermoestetike. Të gjitha shërbimet ofrohen ambiente moderne dhe me higjienë të përsosur. Sala e kirurgjisë është e pajisur me teknologji të lartë dhe sterilitet maksimal. Ne jemi krenarë që jemi të vetmit në treg, të cilët ofrojmë shërbime 24 orë dhe konsulta paraprake falas, me mjek të përgjithshëm për pacientë me sëmundje bashkëshoqëruese. Valona Dental, sepse për ne, pacienti vjen i pari. Na gjeni në hyrje të Lungomarës. Aty ku forca dhe bukuria bëhen bashk. Shpejtësi në kufit e perfeksionit. Capino.
porta, dritare, dyert të blinduara, kangjelladur alumini, xhama të temperuar, grila dhe jo vetëm. Capino, sistemet tona japin vlerë shpenzimeve tuaja. Bëni zgjedhjen e duhur, jepini siguri vetes tuaj. Capino, çmimet më të ulta në treg. Mos ezitoni të na vizitoni, pranë postës së Çoles në Vlorë. Për më tepër informacione, kontaktoni në 068-20-00-853. Capino. Ne nuk jemi ndër të parët, por jemi të parët. Firma Capino me eksperiencë shumë vjeçare hedh në treg produktet e reja. Dyer dhe dritare në PVC, plastike, nga firma MNZ Europiane, si Rehau, Everest, Salamander, të gjitha me çmimet më konkuruese në treg.